Faleminderit zonja kryetare e kuvendit, koleg deputet, të nderuar qytetar, gëzuar ditën e Evropës në një Shqipëri që është çdo ditë më shumë larg Evropës. Projekt ligji që keni sjell sot për ratifikimin e marrëveshjes me agjensinë e njohur gjermane KFV në parim është për zhvillimin e jetës urbane të kryeqytetit shqiptar dhe kjo është gjë e mirë dhe duhet përshëndetur dhe duhet falëndëruar. Por më duhet them se realiteti me ju, si gjithmonë, është krejt ndryshe. Kjo marrëveshje, si dhe shumë të tjera para kësaj që sillin në parlament, kanë funksionuar më së shumti për rritjen e korrupsionit dhe mbushjen e xhepave tuaj, në rastin konkret të kryetarit të pangopur të Bashkisë Tiranës. Transporti publik prej dekadash ka qenë një gangrenë e shoqërisë, kjo sepse asnjë pushtet politik nuk i ka dhënë prioritet lehtësimit të lëvizjes qytetare, dhe këtë duhet ta themi. Për fat keq, degradimi i pushtetit me krim dhe korrupsion në qeverisjen tuaj qendrore dhe lokale pasqyrohet shumë qartë edhe tek transporti. Do mundohem të përqendrohem në disa fakte për të treguar se ky është një tjetër sektor i vjedhur rënd nga drejtorët biznesmen të Bashkisë Tiranës. Edhe pse nuk i përkas qarkut Tiranës si deputet, sigurisht që jetën e qytetit e njoh shumë mirë se dhe vetë burokratët e Bashkisë Tiranës. Plus që për qarkun e Fierit asnjë bëhet fjalë të flasim për transport publik. Më lejoni të theksoj se transporti urban është pasqyrë e kaosit dhe mentalitetit korruptiv të koncesioneve që ka Bashkia e Tiranës dhe të gjitha bashkitë tuaja në gjithë vendin. Të nderuar, pak vite më parë, sipas një anketimi që ka bërë një organizatë jo qeveritare, rezultonte se mbi 50% e qytetarëve të Tiranës ju duhej të prisnin më shumë se 10 minuta në stacion çdo ditë. Dhe veçanërisht gjendja mbetet ende problematike në linjën e Unazës. Ndërkohë, kryetari i pangopur Veliaj fliste 7 vite më parë për sistemin e GPS-it, i instaluar Gjoja për të parë në kohë reale nëse autobuzët po respektonin oranin zyrtar dhe si e afronin shërbimin për qytetarët. Realiteti këtyre viteve nuk ka nevojë për koment. Besoj qytetarët janë dëshmitar të kaosit të përditshëm. Edhe vendet më të pazhvilluara të Afrikës kanë ndonjë standard më të mirë se autobuzët e Tiranës. Më pak se 300 autobuz në funksionim për banorët e qytetit, përveç të tjerash, kanë edhe probleme me sigurinë teknike dhe me aftësinë e shoferve. Këto probleme madje janë konfirmuar dhe kohë më parë nga raporti vjetor i qeverisjes lokale në Ballkanin Perëndimor, i kryer nga Koplan, ku u theksua se flota e autobusëve në Tiranë është shumë e vjetëruar dhe është një ndër ndotësit kryesor të ajrit. Por së pari, më lejoni që në këtë hapësirë pak minutëshe që ju na jepni, të përshëndes me respekt për rezistencën heroike, aleancën për teatrin dhe banorët e kryeqytetit që për ditë me radhë rrethojnë bashkinë dhe kërkojnë me shumë të drejtë dhe me moral politik dhe shoqëror largimin e kryetarit të kompanisë 5D Erion Veliaj. Të nderuar koleg, kauza për nxjerrjen para drejtësisë Veliaj nuk është as pak betejë politike e opozitës, siç ju e përmendi gjithmonë. Ajo është kauzë për dinjitetin e kryeqytetit dhe komunitetit ti, i cili në 104 vjetë histori zyrtare të ti, nuk e ka parë degradimi dhe shkatërimin e vlerave ti në një nivel të till asnjëherë tjetër. Banorve autokton dhe shumicës ardhur nga çdo cep i Shqipërisë, për gjatë viteve po u vidhen haptas, taksat, pagesat, dhe nuk u kthehet mbrapsht asnjë shërbim që u takon. 10 milion euro janë vjedhur për pak vite nga disa drejtorë të bashkisë të cilët e pan Tiranën si pronë të tyre dhe e vodhen në çdo aspekt. Me autorizimin dhe bashkëpunimin e kryetarit Veliaj, sigurisht dhe patjetër,
dhe me miratimin në heshtje të kryeministrit, bashkia u kthye në një vasale e një kompanie private, ku vetëm për trajtimin e mbetjeve janë grabitur në mënyrë flagrante 130 milion euro. Kopsiteshin vetëm letra për thesarin dhe institucionet, dhe inceneratori ekzistonte vetëm si një instalacion, pra nuk ekziston fare. Tashmë që çdo gjë ka dalë në shesh dhe nuk mund të fshihet më, ata që s'duan të dëgjojnë e të shikojnë, sigurisht që nuk pranojnë as edhe minimumin e këtij krimi dhe vjedhje të pakrahasueshme ndonjëherë. Raporti i platformës prestigjioze për transparencën e fondeve publike, Open Data Albania, nxjerr se Veliaj i dha mbi 829 milion lek Zotos dhe Mërtirit vetëm në vitin 2023. Pra, lekët e taksapagusve të Tiranës shkuan për kompaninë e inceneratorit Fantazën në landfillin e Sharrës. Edhe pse kompania është bllokuar nga SPAK, parat e taksapagusve shqiptar vazhdojnë të vijnë, vazhdojnë të hidhen në incinerator. E njëjta gjë është edhe në Fier. Incineratori nuk ekziston, ekziston vetëm si ngrehin. Janë hedhur 32 milion euro dhe nuk kryen asnjë funksion. Por ama bashkitë e qarkut Fieri, Lushnjës, Divjakës, Patosit, Mallakastrës dhe Roskovecit vazhdojnë të paguajnë pronarët në Arrati me taksat e qytetarëve edhe tani që ne po flasim. Po i kthehemi përsëri Bashkisë së Tiranës. Këto pagesa me taksat vjedhura nga shqiptarët janë pjesë e një liste tepër të gjatë të qokave që Velia i bën për bizneset pranë pushtetit, sepse për vitin 2023 Bashkia e Tiranës kryeson listën e pagesave nga buxheti me 5911 transakcione në vlerën totale 20.4 miliard lek. Sigurisht të nderuar, të jeni të sigur që Partia Demokratike së bashku me qytetarët e Tiranës është një betej pa kthim lidhur me shkarkimin e Veliaj. Nga i post dhe për këtë, po shërbejnë edhe volumi i dosjeve që shtohen të depozituara në SPAK çdo ditë. Si bashkëpronari faktik i kompanisë Eko Tirana dhe me shtabin e ti elektoral 5D, Veliaj duhet të hetohet për akuzën për grup të strukturuar kriminal dhe SPAK duhet të nisë sekuestrimin e të gjitha aseteve të kësaj organizate. A do ndodhë jo kthes në drejtsin e cilësuar si e reformuar? Përgjigja mbetet tek prokurorët special, të cilët duhet dëshmojnë se nuk janë në urdhrat e kryeministrit apo të interesave të pushtetit. Pasi duhet themi se si e gjitha administrata publike, edhe reformatorët e drejtësisë paguhen me taksat e shqiptarëve dhe paguhen shumë më shumë nga gjithë të tjerët dhe deri tashmë nuk po e justifikojnë besimin e tyre. Por ne shikojmë se dhe vetë drejtësia është e futur në vorbulën e padrejtësive të mëdha dhe vendimeve antikushtetuese të saj. Rasti më flagrant dhe shumë shqetësues është arrestimi liderit opozitës, kryetarit Partisë Demokratike profesor dr. Sali Berishës, mbajtja e tij në arrest pa prova dhe fakte, është prova më e palëkundur e drejtësisë me regji dhe me propagandë ekzekutive. Kolegë deputet, edhe ky parlament, seancë pas seance, dëshmon se ju, si majorancë, keni hyrë në një fazë shumë të sforcuar politike, për të mbajtur në këmbë një qeveri të dërmuar nga skandalet, vjedhjet, abuzimet dhe korrupsioni galopant. Askush prej jush, jam i sigurt, nuk dihet i qetë, dhe pse ndonjëri mund të jetë person, qytetar i ndershëm, por ama politikisht jeni të pa aftë, për ju të majorancës e kam fjalën, për të shkëputur nga hija e pushtetit më antishqiptar dhe hajdut që ka njohur Shqipëria pas diktaturës antikomuniste. Opozita dhe qytetarët shqiptar ndjehen bashkë më shumë se kur për të qenë barrikadë e rezistencës dhe e përpjekjeve për të shpëtuar Shqipërinë nga hajdutët. Patjetër, zgjidhja është vetëm një, qeveri teknike, tashmë si e vetmi alternativë për të garantuar shqiptarëve sovranitet, perspektivë, integrim evropian me zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ju faleminderit. Dhe në qoftë se më lejon edhe vetëm një minutë, zonja kryetare e kuvendit, dua të them se jam brenda kohës caktuar. Nesër do të jem në Roskovec
në njësinë vendore të strumit, suk 1 dhe suk 2, për një problem shumë shqetësus të banorve të kësaj zone, për një termocentral që do të ngrihet aty, ku kryetarja e bashkisë së Roskovecit e pangopura dhe hajdutja Bufi që vazhdon të mehedh në gjyq her pas here të mëshoj në spak dhe në gjithën civile, për atë miratim që i ka bërë këti termocentrali me këshiltarët e saj, pasi në fillim nuk e votuan, por me presion e kryetarës bashkisë e kanë votuar, do të jem krah atyre banorve për të drejtat e tyre, në të drejtën e tyre dhe në mbështetjet e tyre. Ju faleminderit.